Ej, nuk do të lavdëroj, po më shumë pare kom. Shumë, shumë, shumë pare kom. Po, lije se këto, po me të dhënej 17 banesa kom, 17 nuk di ka ti qu, e një lo bosh për qejfin tim. Për qefin ta. Po. Po unë që kam hotelin buzë Ronës aty. Kam dhe tokën në rërë aty, plot me shezlone aty, në verë kënaqem me pare. Po, po. Vinë shqipet nga Kosova, Po, ata- ulen aty si zotni, patriota. Te mos më shet më për pare vlla se unë njoh shumë më erë taj. Ljen Maqedoni, po këto në Itali. He. Këto në Itali, shpaja, banesa, toka, ki gjojat be i kom, ki gjojat i kom. Ne shqiptarët e Maqedonisë na kemi shumë pare. Po ashtu dhe, po unë kam pallatin këtu në Itali, Po. e kam dhe fabrikën e s'po lavdrom. Ti Ama- e fillon lavdrosh Na, për i gjë. Qolla, nuk e kisha qip të lavdëroj, ama ku kemi shumë pare. Po das mos i boni ju Po, Maqedoni. Që çka dësha të ta kallzoj? Darsmat se i bëjmë. Darsmat vetëm për qejfin tim, të ma përmend se emrin, a be kit pare të kesh. E një qeri xhepot e një hap dorë. Po ashtu lum me lekër, lum, lum, më lëjnë lekë aty në Shqipëri kur ndodhi dasëm. Pa, pa. E ki pam dasëm në Shqipëri, vetëm G-klasa, makinat, Rolls Royce, Lambo në Ferrari. Nuk ka më gjë tjetër në, ë. Atë të mrisi me qira i keni. Pa jo, më me qera se janë janë 100 makina që bëjnë paradë aty, nuk janë gjithë me A, qera. me qera. Se edhe qeraxhiu nuk ka aq makina që sa makina janë aty në dasëm. Pa, pa. Atë keq se po hikë paguajnë ja fjetën e hik punon në fabrikën e hik. Zonë të portë shumë o ka ka vet. Del del del. Questa ci stava. Mos e ndra motë. Basta, basta. Basta argumenti duhet.